Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain ve ba'd. Merad, makatim, i katrat të shtatë, dhëtë etanu filensab, atë që e përmenem edhe pak më parë, në më thanë, mi përqesh, apo mi shajt, mi a shajt, më thanë, prejardën dikujna, me në nëshmu prejardën dikujna. Kjo është, në më thanë, etan filensab. Se se cili prej neve ka prejardën, edhe me ditë prejardën njeri jo, është prej nderit, me ditë ka e ka prejardën, prej karjedh, apo? Paramenoni në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Edhe arabët, do të thonë më përpara, edhe pse kanë jetuar një jetë shumë primitive, prej jardhën kanë qenë gjendje me dhjetra njerëz, ku më ditë sa, me tregue jam i filanit, i birit filanit, i birit filanit kështu. Në kohën moderne sot, kohën bashkëkohore, në sa mundesh më çu. Tani sa? Ha? 3, 4, 5, mëse ne, se dit, këto, ngecmi, adi, apo, nuk e dim, do me thonë, atë trungën tonë, atë ketë, atë dejë, katë dëgzonë, nuk e dim. E kemi lanë, e kemi braktisë të gjana, a, para me ndonë, atë, para sa shekuj, të harabët kjo ka qenë shumë normale, me ditë për jardën, me kalzu, prej karjedhë, shumë kanë mujtë me numru, shumë. Mirë po tash na jemi të angazhu me gjana tjera. Na kemi lonë për jardën tonë, i dim kejtë, ku lunë filanë i futbol. Një marë, a, kitë kalzanë ku lunë. A qëjtë, se ka imë një, kujti. Po, edhe të kalzanë, kur ka donë gollë, janë të angazhu me këse emra. Apo? Kejtë artistat, futbolerat, këngëtarët, me qëto i di njerëzit, mi vetë, po, kejtë i di. Apo? Ama këto gjona që janë më të rëndësishme, janë braktisë nga ana e njerëzve. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që e përmendëm pak më parë, ithne tani huma bin nasi kufr, pra janë dy gjona, janë përmesin të njerëzit atës, për braktisë njerëzit, edhe nëse kanë përqafu islamin. Kjo edhe shumë kështë njashmë dhe gjona, nuk i lojnë, edhe ato janë, ne ta dinë se janë kufr. Kjo është njoll, nështar njëri jo është musliman, vdes nështar edhe musliman, pranohet Allah si musliman. Njollën e gjunahit kufër e ka me veti. Që duhet pa tjetër të pastrohet, për me hinë gjennet duhet mu pastru për jasaj. E ato janë këto, e tanë finë nëseb, mja përqesh për jardën dikujna. Mja përqesh për jardën dikujna. Kjo nuk lejohet hiq. Ose, pëdhonë, shka është racizëm, këto gjana, nacionalizëm, këto s'lejohet. Nuk lejohet në islam, asësi. Por më ndonë, këtë rrjedhemi prej dy prindve, Ademit edhe Havës. Ti kemi kallzu, që ki bardh, ki zi, ki kuq, ki i sarit, e kanë në mënyrë indirekte, kanë për përkeshti. Apo? Allah ka krijuat. Ti ki, ka me tije, me thonë, ki qysh kana? Apo? Me në talje, do me thonë, me marë. Apo? Tregohet se Ebu Dherri kur i ka thonë kur ka porosit për nga meri sëna ose lem Bilalin, ti Bilal thire e zonin, a Bilali konë zezak apo? O konë zezak edhe, na të nusë me kejse në diktan apo? Me gjithat qatë për nga meri sëna ose lem e ka po muezin Allah së përkëshirë për jashtë, për jakëshirë zemrën apo? Që ki birit zezës kam e na thire zani na. Subhanallah, e ka marrë vesh Bilali, ka thonë njërë së lathët, ki ma ka, në nëntemi ma ka përmend. Më ka përqesh, duke ma përdor në nëntemi, në nëshmim edhe. E ka thiren, për nga meri së nëse në e budherë, e ka marrë vesh se ka gabu. Edhe ka dash të arsjetot, e ka qërtu për nga meri së nëse. E budherë ka thonë. Alo, gjahilet ka metë ti. Alo, si pas trupi gjahiletit. Njeri pas të në islam nuk miret me që të gjana. Të kanë metë do të beturinë, alo, gjahiletit dush mu pas trupi. Kure ka marrë veç të shaka bon, e ka qërtu për nga meri sënë ose në. Thojnë e budherë, thojnë, është shtri për to, ka thonë Bilal, shkelem, thë shkelem aftirëm. Këmë bo nga bim. Mirë, për Bilali, paramena Bilali, ka thonë, nuk e shkelin, iftir, shka bën sejsh dhe Allah.
E që ki Bilal është muezini për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dunja edhe në ahiret. Dunja edhe në ahiret. Allah subhanahu wa ta'ala, shka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam? Inna Allah la yandhuru ila suwarikum wa ajsamikum, inna ma yandhuru ila kulubikum wa amalikum. Allahu nuk shihet nga jashtë. Nga jashtë nuk këshirë fizionomin, shekit, pamjen. Po ajo shka këshirë Allah është zemrat, mrejna dhe me thonë, zemrat edhe pun që shqipani. E inshallah Allah subhanahu wa ta'ala neve na i pastran zemrat edhe na bën për atyre që veprojnë veprat mira e i pranën Allah subhanahu wa ta'ala.